pasja, ku është liria, ku jemi ne, ku është kënga, ku është qiftelia, ku është lahuta që ka tradit malsia, ku është nderi kastriotit, ku është besa për zotit, ku është krenaria shqiptare, pse nuk linë një djel për ne, pse nuk linë një skëndërbe, pse nuk vjen tek ne liria, pse nuk qojt në lumë purnia, pse flamur t'i largë në ngriesh, pse bërdeti për pëllitesh, të qaj për ty më flamur gjak, të qaj për ty më në Shqipëri, edhe lotë të t'marin vaj, edhe qili për më panzi. Qaj moj motër fat në zi, qaj për nënën Shqipëri, qaj se zemra nanës është me ty, 500 vjetë jemi të pushtuar, gjysë më shekullit të mjëruar, djelë për ne, ma nuk lindë, qaj se e humbëm Shqipërin. Mere këtë petë këtë zi, qaj dhe nëzirë trishtimin për këtë gjë, qaj për ëndrat e të parve, qaj për krenarinë e shqiptarve, qaj moj motër mbi flamur, qaj se s'ka për të valë vitë ma kur, qaj se nuk ka maskë ndërbe, nuk ka shembull ma për ne, nuk ka dritë s'ka liri, si të festojmë në pavarësi. Jo, mos jaj, mos jaj, hiqë këtë petë të zi. Ne po festojmë në mbarë Shqiprinë, se na doli një buri fort, Ismail Qemali trimbi trima. Gëzo, flamur, gëzo, Shqipni, se ti sot je e lirë. Gëzo një burra, gëzo një nëna, se Shqipëris për i këthet kënga. Do të kujtojt për qitë jetë, dita e sot për 28, si dita e liris, si dita e pavarësis. Sot gëzimi, le të marrë dhenë, le të përqasim marrë e skaj me skaj, rovë Shqipëria e bitë e saj. Shqipëri unë jam krenare për ty, për para arsit e mi, gjithmon fjallet e tyre do të ndjek, një fe, një gjuhë, një Shqipëri. Shiko, një letër. Me sigurit dhe jetë një nga parulla turke, sot kam parë me qindra në parullë. Jo, jo, është një letër, është një shqip. Vërtet? Wow, për lezëti, qka të mërgulueshme? Na i lezët dhe neve, lezëme të madhen. Qin ka një poezi, ja për lezëmë, dë gjohje. Me 28 nëntorë, në këpën ngërë Shqipëria, Ismail Qemali në vlorë, i tha popullit me gojë. Po është të shokë rëbëria, Europa le dhe gjohje, këtu s'ka bëjnë Turqia, ja të vdesin mjetërojë. Êshtë e jona Shqipëria.